E sot vendosëm me ndru pak atmosferë, gjithë ne që jemi lindë e rritë në zhurmën e qytetit në mungonë, që vendosëm sot me vizitu qytetin e bukur të Durrësit, por këtu duat bëjmë një përmisim dvejtës në pak, sepse zhurma këtu nuk është si në qytetit tjera, me qenë se gjitha ndej dëgjojmë këtë atmosferë të këndshme të dalgëve, kështu që definitivisht sot në këtë temperaturë perfekte vendosëm që me kalu një ditë kualitative në Durrës. Prandaj ju kishaftu gjithë juve të cilët po na ndiqni, me na ndjek edhe në vazhdim, me qenë se sot do vizitojmë disa vende interesante. Do t'i ndjekim gjurmët e aktorit të madh shqiptar Aleksandër Mojsiu, do vizitojmë teatrin Aleksandër Mojsiu, por nuk do ta përmbyllim këtu sepse do bëjmë edhe ca vizita tjera interesante, kështu që më shoqëroni edhe ju, edhe të kalojmë një super ditë këtu në qytetin e Durrësit. Gjithsesi nuk ka mundësi pa u ndalë, pa e bërë një foto të bukur këtu e pa i përshëndet miqtë e mi që janë Bob Dylan, John Lennon dhe Mick Jagger. Gjithsesi do i lutem tani kameramanët e mi që të ma bëjnë një foto të bukur këtu dhe pastaj po vazhdojmë për teatri Aleksandër Mojsiu ku kemi u sjell një bisedë shumë të këndshme dhe informacion të bollshëm nga atje. Hajde një foto tash. Shumë kënaqësi në fakt që t'i takojmë sot për herë të parë këtu, gjithashtu dhe në rastin tim të vizitoj për herë të parë teatrin Aleksandër Mojsiu. Si jeni, si ka nisur dita për ju sot, me që se po shihemi për herë të parë? Mirë se erdhët, në herë të parë. Dita e si gjithmonë, një luftë e përditshme. Ashtu. Okay, ne jemi qendër kulturore që përfshim teatrin, rritë muzual edhe asambli dhe harqet e qytetit. Bukur. Qëllimi vizitës tonë këtu, përveç se të shohim në fakt se si duket kjo qendër kulturore, të njoftojmë pak a shumë edhe me historikun e teatrit, dua ta nisim pak të kthehemi në kohë nga kur daton kjo qendër kulturore dhe sa vite ka ekzistencë këtu, si është zhvilluar me vitet, themi si ka qenë ecuria themi e këtij institucioni. Kjo si ndërtesë në atë kohë ka qenë dy drejtori. Ka vitin që vjen bëhet 70 vjetori. Dhe ka qenë dy drejtori, Pallati Kulturës, që janë zyrat përpara, dhe teatri që ka qenë mbrapa. Okay. Mas vite 90 u bashkun dhe u qytë qendër kulturore. Okay. Arsyet i din ata pse u bashku, po që menoj që u menaxhat më mirë, do u menaxhat më mirë. Okay. Po me qenë se për momentin ju jeni në krye të këti institucioni, më intereson të di sa ko ka në fakt që po menagjoni si drejtori këti institucioni, dhe qëfar gjendje keni gjetur, cilat kanë qenë ndoshtato përmirësimet dhe cilat i keni pasur si synim për ti dhe nga vetja në momentin që keni marrë këtë detyrë këtu? Unë ka fillu punë si inspektor skene, për 11 vitesh, kam qenë inspektor skene, pasaj me largim në drejtorit, që doli pension, kalova drejtar i qendrës. Dhe bëj në mars, duket, bëj 4 vjetë. Dhe si ka qenë rrugtimi juaj gjatë këtyre 4 viteve, të ka qenë gjërat më të bukra, gjërat më të vështira, peripetit? Shumë i vështirë ka qenë se momentin që kalova drejtar, ne patëm probleme me tërmetin, qëra tërmeti. Pra pas ka qenë një periud mjaftë e vështirë? Mjaftë e vështirë. Jo, e favorshme. Që se duke pas e dhe rritë muzual, teatrin u blokunë, u dëmtunë, rritë muzual, për shumë godina, shpia Aleksandër Mojsiu, u dëmtunë nga tërmeti dhe u detyrum të mbyllim, dhe e rësat, që se muat, në regullimet.
po. Do të thënë se ju me profesionin jeni dhe piktor, shok të disa nga punimet tuaja, sa ka ndikuar temi profesioni juaj në atë çfarë ju keni dhënë gjatë këtyre 4 viteve dhe do vazhdoni të jepni në fakt në këtë institucion që lidh Qendrën e Kulturës dhe Teatrin Bashk. Unë jam artist, rrët parë, nuk jam aktor, po e kuptoj shumë mirë artistët, se duke qenë vetë artist. Dhe duke qenë dhe për 11 vitesh inspektor që jetë në vazhdim edhe me teknikën, edhe me artistët, me regjizorët, dhe i di gjithë problemet halët e këtit institucionit, shqetësime që ka pasë në tër vite. Po themi që kemi bëhë një punë me ajë shmullë si vit mas viti, me bëhë më të mire. Dhe të prurët e reja të aktorve, që me ngrejt nivelin e aktorve, edhe pse e kena morë nga qytetet tjera, po janë figure që janë dash trupës tonë. Kemi një trupë për 12 aktorës edhe tëmë që kemi një nga trupët më të mire në Shqipëri. Duke që krenojnë, me trupën e aktorëve. Krenojnë, se janë të mirë, normal e mirë e s'ka fund. Ashtë. Po, ne shikojmë që kemi shku për para. Kjo e sërëndësishme. Po, veqen se ju përmendët aktorët, unë duat të di gjatë tyre 4 viteve, cilat i konsideroni shfaqet më të sukseshme dhe cilat janë dhënë temi që nga periuda kur ju jeni në kryet e kësaj dhe tyre. Cilat janë ato shfaqet, cilat... Sigurisht janë... Shfaqja parë që kemi bërë kur... Kam kalu drejtor, ka qenë revizori. Dhe ishe një shfaqje sukseshme, që është përqy shumë, për problemet e ndërkohë që nuk vdes kur revizori, në gjithdo periudhë. Dhe shfaqje bashkëpunimi që kam pas me regjizorë, me teatrët e tjera, ne tani kemi 3 shfaqje trallës që do vim, që jam bashkëpunime edhe me ministrinë, me duke lënë mundësi edhe regjizorëve të rritë. Është një njësëm nga Ministria Kulturës, duke në mështetur regjizor dhe aktor të ri. Dhe të dy mujë jemi të zonë vetëm me premjere të reja. Shumë mirë. Pra, pas kemi gjërat bukra, në fakt, për të parë në këtë teatr, më pak fjallë. Oke, po me qenë se potencova që nga fillimi që është vizita ime e parë në fakt në këta institucion dhe nuk arita të bëjë gjiron, erdhëm direkt të ju t'ju takojnë fillimisht, pas taj bashkë me ju në fakt të bëjmë një shëtitje në për gjithë objektin. Për gjitha ta të cilët nuk e din, si rastim, sa është si përfaqja e teatrit dhe qendrës kulturore, sa keni kapacitet, qëfar gjëra tira bëni këtu përveç shfaqeve, me qenë se lidhet. Ka një problem madhë qytetin tonë se ka ngele vit me salë, ka ngele kjo. Dhe këtu përplasë gjithë dojë aktivitetit dhe kjo është shumë tullë se këtu përplasë në mbledhje partijës, koncerte, shoqata, teatr, gjithë dojë gjojë përplasë të tutën. Nuk i lënë rahat, keni vetë martën, e? Ne nuk mbyllim, nuk kena sezon që mbyllim. Ne edhe në verë, për shumë, mundojme, ka qenë dëshira ime që ne Durrësi duke pas një amfiteatr shumë bukur, që të vetë të japim jetë kulturore edhe qytetit këtë gjatë verës, dhe kemi edhe vjetë, edhe si mjetë, ne kemi bërë shfaqe edhe në amfiteatr, gjatë verës. Dhe pëmundojmi që të ashtojmë, bëjmë i kalendar artistik këtë gjatë verës, edhe për turizmin. Po me që se te që po përgatisim, po, këndjesë. Po si drejtori qendrës kulturore, merëmi edhe me asamblet që vinë nga shtetet e tjera, që kemi pas këtë aktivitete edhe kësaj verë. Cilat janë disa nga këto aktivitetet në qofë se mund të përmajnë? Janë asamble nga që vinë nga shoqatat tatuja, që vinë nga shumë shtetet botës, që marrin pjesë në Durrës folklorit.
Kjo si vepër është e artistit Kristaq Rama, që është i ati kryeministrit të Edi Ramës. Dhe ne këtë vit patëm edhe mundësinë, ne erdhën nipët e Aleksandr Mojsiut, për parë. Okay. Që si u ndjen ata? Na vizituan. Nuk e, dhe ne vetë nuk e dinim që ishin nipët. Pra erdhën rastisht e bën këtë vizitë? Ishte të një njoftim që do vinë, po nuk kishim një informacion të detajuar se kush ishin. Aha, okay. Kush ishin. Dhe edhe ato i kishin për të parë që vini këtu dhe i shoqëruam dhe te muzeu ku ka jetu Aleksandr Mojsiu, gjyshi i tyre. Bukur, interesante. Okej, okay. Atë nga këtu do vazhdojmë për? Vazhdojmë një. Këtë, okej. Okay. Tani vazhdojmë për te sala. Po. Për në fakt, që nga salë vërtit shumë e bukur. Po, është... Sal, pas ka një magjin më vete. Salë teatri dhe... Po që dalojnë. Salë... dhe është ke është po dhe projekti që së shpeti do ketë të sistema do ketë rezolucionin total. Se çfarë ndryshimi do ketë? Për 7 vitesh. Nuk faqet e murit nuk do ketë nuk do preket, po kjo do jetë si, po do ketë skena që është shumë domosdoshme, karriket, moketi, ndonjë ndryshim muri që të jetë më i përshtatshëm edhe për personat. Ne dhe të krijohet mundësia që të shtohen edhe vendet më shumë. Sa është kapaciteti aktual, se duke që nuk ka shumë ulse në fakt, nuk ka shumë. Aktual, gjithsej këtu janë 300 vende. Faktikisht e mira është që Durrësi sa duhet kishte një sal tjetër me kapacitet më të madh dhe kjo mbase mund të ngelte vetëm teatër, jo qendër kulturore. Dhe se problemi është që gjithë aktivitetet e qytetit përplasen te kjo sallë. Dhe ku është ndërtu kjo ndërtesë para 70 vjetësh, Durrësi ka qenë 60.000 banor dhe ka pas 400 vende teatri. Sot Durrësi është 300.000 banor, kemi 300 vende. Është e kundërta. E kundërta. Prandaj ka ardhur koha që duhet flasim për sallë tjetër, po masi sistemat kjo që ta kthejm tamam me kushte bashkore. Atë pra e keni në plan ta ngrisni këtë si çështje? Patjetër. Okej, okay, bukur. Vazhdojmë për te skena dhe aty dua të flasim për shfaqjet e reja të cilat i përmendëm gjatë bisedës lart. Po. Atë te fundjavë kemi një bashkëpunim. Është shkrimtari është Përparim Kapo, profesori Përparim Kapo. Dhe regjizori është Gzim Kame. Që vjen këtë fundjavën e fundit të tetorit. Okej. Pas kësaj kemi një bashkëpunim tjetër me ministrin, me për mbështetjen e regjisorëve të ri dhe aktorëve të ri, që është regjisor është Marcel Rupi, që del javën e dytë të tetorit, të nëndorit. Dhe në fund të nëndorit është Giuliano Brisco, regjisori i shfaqjes tjetër bashkëpunimit. Pasaj në pasaj, do sillim shfaqjet tona që kemi ngrit të sezon ëndrej natë vere, dhe ringritja e revizorit që u mbyllë për arsye pandemisë, se unë kam qenë, në momentin që kam kalu drejtor, kam qenë gjithmonë pro dhe edhe ngritjeve shfaqjet të sukseshme që ka pas kjo institucion. Edhe para 30-40 vjetësh, 50 vjetësh, historiku, kush kanë qenë shfaqje më sukseshme, që ta vinë trupa e sotme atë shfaqje. Dhe gjithmonë në çdo vit ringrejmë një shfaqje. Pak më rrët ishëm duke folur për festivalet, ju gjithashtu profesionit themi punën tuaj e prezentoni edhe në festivale jashtë Shqipërisë. Këtë vit keni plan për të marrë pjesë me ndonjë nga shfaqjet ose keni plan të merrni pjesë në ndonjë festival? Këtë vit kemi marrën pjesë, këtë vit marrën pjesë në Bursa, në Turqi. Në Turqi, okay. Në të Koko Fest në Korçë. Dhe në ishte festivali i Shkupit, po për arsye problematike që patëm, në u zhvilluar në Tetov. Shpres, kemi edhe një ftesë tjetër për në Gjirokastër. Për një Gjirokastër. Okay. Se ma përmend edhe Shkupin, pra ndaj tash mos ndoshta keni plan të merrni pjesë edhe në festivalin që mbahet. Jo, nuk do, ne këtë s'do marrim pjesë në këtë festival, se ishte në urmë dëktum dhe kanë marrë veriun Shqipëria mesme dhe jugun e Shqipërisë.
Ne jemi e Shqipria mes me anash. Aha, ok. Prandaj, nuk do morim pjesë të ky festival, po ne po mundohemi që të jemi sa më aktiv, të marim pjesë në që trupa do të lëvizë, misioni teatrit është që do të lëvizë. Nuk është që bëjmë shfaqje vetëm për qytetin ton, po të marim pjesë në për festivali dhe të shkojmë dhe të japim shfaqje në qytete tjera. Ashtu. Ky është teatri për mua. Bukur e përmbyllën fakt, sepse unë këtu dua ta përfundoj këtë bisedë, pastaj do bëjmë edhe shëtitje tjera, por gjithsesi ju falenderoj shumë për kohën dhe që na shoqëruat në fakt dhe që ndatë pak nga koha juaj që t'ju takojmë sot. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Mirpafshim. Dashur miq, ne këtë vizit bukur në Durrës dhe këtë kronik po kaq të bukur nuk kishte mundësi që ta përmbyllnim pa vizituar edhe një monument kulturor shumë të rëndësishëm që është shtëpia ku ka jetuar Aleksandër Mojsiu. Edhe pse fatkesisht sot nuk patëm mundësi në fakt që ta vizitojmë nga mbrenda këtë objekt dhe të kemi mundësi që të marrim xhirime edhe ndoshta nga dhoma ku ka jetuar ai bashkë me familjen e tij në këtë periudhë kohore nga viti 1884 deri në vitin 1889. Gjithashtu mora disa informacione që ky objekt është hapur për herë të parë si muzej në vitin 1983. Harova t'i përmend fakt, të përmend në fakt një fakt shumë të rëndësishëm që është mbyllur këto 3 vite shkaku i tërmetit dhe na përmendën që po bëhen disa përmirësime, kështu që pritet që të hapet së shpejti dhe të rikthehet gjithsesi si muze. Gjithashtu ka pasur edhe disa funksione të rëndësishme, një periudhë kohore është përdorur objekti si konsulat angleze, gjithashtu thonë që ka ke shërbyer edhe si burg një periudhë tjetër kohore, meqense ka pasur gjurmë të cilat janë gjetur aso kohë. Kështu që këto janë disa nga informacionet kryesore të cilat ne i morëm dhe sigurisht dëshëm që të ndajmë bashkë me ju. Kështu që e përmbyll këtu këtë kronikë të bukur dhe këtë vizitë, duke ju lënë takim në epizode dhe në kronika tjera, po kaq të bukura si kjo e sotshmja. Mirupafshim.